përqafoj ma gjithë të ne. Me qa jam akuzuar. Unë do të përqafoj ty, kështë që i bje që unë kam gjafuar të gjithë. Ku e ke guximin? Po flera mushja për zgjuar. Po edhe gjithë me qendin një përqafim, do mja për shopurit dhe o. Gëzuar, vitin barë. Gëzuar. Gëzuar. Një sekund tash, pasi të vazhdoj tutje, ta pysim Lindën. A kanë energji? Shumë energji. Unë vjen mirë që për ju shof, ju kemi ndjek, si që tha Bledi, jo vetëm ne, po ju ka ndjek, nuk ka i madhe i vogël, që nuk ju ka ndjek juve, jeni bërë idhuj, jeni bërë shembuj, jeni bërë fansa, qofte dhe të fëmijëve të moshës të vogël, prandaj kujdes me raste me fjalorin. Edhe ditë them që unë uroj që ky vit t'i gjej dhe t'i pri familjet e juja me shumë shëndet, me shumë varësi, me shumë begati dhe me shumë suksese. Po ashtu edhe juve bashkë me familjarët e juaj. Dhe nuk di çfarë them tjetër përveç se kur të dilni nga këtu, do bevasoheni se cili në mënyrën e vetë për vetën e juaj.